Ndonë se euro rastërish këtë të mërkur po është 106 lekve, duke prekur kështu nivelin më të ullë që prej 21 gushtit. Banka e Shqipërisë nuk do të ndërhy. Guvernatori Bankës e Shqipërisë Gent Seiko deklaroi se kjo është një sjellje normale e kursit të këmbimit dhe që ndihmon për mbajtjen në kontroll të çmimeve. Kalendari i ndërhyrjeve për efekte rezervës është publikuar, është ndryshuar gjatë muajit gusht. Ne nuk kemi në plan të bëjmë ndërhyrje të tjera për te kalendarit, në rast se nuk plotësohen kriteret që përcakton ligjit dhe rregulloret e Bankës Shqipërisë për të mbajtur një kurs këmbimi stabilizuar. Normalisht regjimi kursit këmbimit është i lirë, pra përsa kohë që kursi këmbimit ka një sjellje normale, ka një sjellje që përcaktohet në kriteret e tregut dhe jo në kushte spekulative, ne nuk kemi pse të ndërhyjmë dhe nuk kemi në plan të ndërhyjmë. Matej Seiko tha se në mbledhjen e kësaj të mërkure, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit. Bazuar në komentet e mësipërme, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë në mbledhjen e sotme vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë interesit në nivelin 3%, gjithashtu të mbajë të pandryshuar normën e interesit të kredisë një ditore në nivelin 4%, të mbaj dhe të pandryshuar normën e interesit të depozitës një ditore në nivelin 2%. Këshillin Mbikëqyrës vren se kjo vendimarrje ndihmon në krijimin e kushteve të përshtatshme monetare për kthimin e inflacionit në objektiv gjatë vitit të ardhshëm. Gjithashtu, kjo vendimarrje është konsistente me kahun konsolidues aktual dhe të pritur të politikës fiskale, si dhe me kahun forcues që ka ndjekur ecuria e kursit të këmbimit gjatë vitit 2023. Megjithatë, Këshilli Mbikëqyrës gjykon se presionet e larta inflacioniste nga ekonomia e brendshme mbeten një faktor rreziku për stabilitetin e çmimeve në vend. Sipas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, inflacioni vijoi të shënojë rënje në tremujorin e tretë të vitit, duke regjistruar vlerat respektive prej 4.2% dhe 4% në muajin korrik dhe gusht. Po ashtu Seiko tha se inflacioni i çmimeve të shërbimeve, të qirave dhe të mallrave të konsumit afatgjat u shfaq përgjithsisht i qëndrueshëm, duke ilustruar si kërkesën e lartë, ashtu edhe rritjen e kostove të prodhimit në vend.